E patëm bisedën, po, të sharkia e Dervishatit. Po. Sharkia e parë në Shqipëni ka ardhë nga Dervishatja në Shqipëri. Edhe e mora, prej Dervishit e mësova sharkin, u shumë zumë, si së tash edhe më herët, u bom grupi Kosovar, dhe në 12 vetë. Aty lindi problemi se na u dushin vegla, po, për shokë, Dervishi i punoj të ramet pasti, bajte edhe aj, po unë dole pak ma ostaj marum, edhe kom bo që të linë e parë në moshën 18 vjeqë. Bra. Më thonë se baba mu më kalon të vogën, po kjo punë shkon mas gjintit, mas traditës, mas gjakut. Po, po, po. Se babe, babgjishe i kanë qenë mjeshtrat marum, për shdo loj punimi. Druni, guri, gjithë. Në vërë të shëgjimia vazhdoj. Të shëgjimia vetë vetiju të qonë aty. Vazhdoj. Jo, më dhe imsova veglar, po e kom pas babës, po, që i prunë prej Macedonijë këtu, po, filastare vegla. Edhe kom po 18 vjeç, ja dërdova Dervishaqës, dhe Dervishta shifë këtë qifteli, që si e kom po, pëse tha ati tha e ke maru, tha shpo vazhë. Tha një tha shka po të thëmë, tha. Tha një hivë që ti zënati me maru, tha qiteli e sharkia, tha ka me të hangër dreqë, tha shumë shpet, tha ke me marë funë shpet. Më tha i lafet tjetër, aj për s'pa e përbeni, po pse, po tha, nuk ka zënata ma i fështirë, tha, kitë plak, tha, para vaktit, kjo zënati. Edhe atëhere, sigur, unë nga pasioni që kishëm, së më nëshëm se do plakëm, po, që është zënati i fështirë, është delikatë, a natë, është nuk mundësh me e shkelë. Edhe prej asaj kohë, më sej, këmë punu në pashtimisht me vejda muzikore, me sharkia, qiftelia, e gjitha, aty, mu dha me mësu mësën edhe vegle tjera në grupë, me mandoline, mandolle, dherën violin, që i kom përdorë për aty. Edhe kemi kalu edhe bashkë me nëzimin, që i nga konë aty, kena kënu, kena bon, kena di shumë kujtime, nuk mund t'i përmledhe më një intervjistë, ka shtë vogël sa po, kemi ne i bagasht madhë kujtimesh. Qatë, i thonë përpushe pak zjarëmin me mashë, e të foli u diçka, qa donë ti, qa të interesone, qa... Po, thash, saj përket për punimin e tyne, a donë mundim të malë për po, punën e tyre, po, vegla muzikore? Kanë mundim, kanë. Ja, kjo për shepë të mashë drunin, me marë drunin, supozojmë qëki, e shetë që kjo pësa në kështu, kjo mund të bëhet vegël, merit. No, me marë trup, e të bësh vegël, nuk i thonë pak. Ja, nuk është pak. Nuk është pak. E vërtit. Ka dhe lodhe fizike, po edhe se, kjo përshë, gdhenë, është mundu, kjo është. Para prake, nuk është e marume. Po. Para përpunim. Pa. Ka ato... Zdo pun ka ato sekretet e veta, do me thonet e veta. I punoj, i bëj, mas i bëj kretë ato, bëjnë darit me shablon, ku traktu ato ura këtu, anë e këne, mas anë i vetelat. Jo me i pre shkaldhimin, si mas shablonit. I vetelat, bëj kontrolin e shkaldhimit, spostim, atëhere, dhe se kjo një zanat ty nuk t'hin kjo intervjise si punojë dhe ashtu, po me se një mjeshe si mëso zanat tri, ku mëso shumë Kosovarë, më plashtë që më kanë pyt me tamam, ishin tri, dhe ne se kje dhashë dhe horizontet. Tu deshet në nëhy pak, ani, qofë se mje për të nësia, se unë e njafë, qish, për i kohës, kjo është artist, edhe nga instrumentat që prodhëm kjo, edhe nga veglat, bile Dervishari ka pason astronom ti. Ky e një gjati një veglet ishe qakurdume, kjo e dite se ku që ka qakurdume. 12 vetë. 12 vetë të shem ti ose ti e ke veglet në qakurdume. Edhe gjente e vesh. Sot, së të kalon pak veshët, po dhe hala, me që është me i vesh prap, me i vesh nuk falë.
Pa ne, kjo e ka emën, e ka meritën artist. Po, e me vërte që është artist. E dy t'i një artista. A ne pro, për fund, apo ne kapni? Po, me knejkësi, me knejkësi. Unë së më rrihet, bile kërë kam afer të mjep. Kur aja shumë. Me zi presim, thot, hajde këtë. Ane, ti se të lungë që në zemë ju gënoft. Dhe të fikish një. Me që ishte fjallë për dërvish shachën, historie dërvishit është e gjërë e pa kufi. Këtë flasës për dërvish shachën, duhen dit e duhen net, duhen muj e duhen vjet. Prandaj edhe konga i dedikohet dërvish shachës.